Elton, të përshëndes, një shifër të lutem se sa nxënës janë regjistruar deri në këto momente për vitin e ri shkollor 2023-2024. Atë në shkollat e Vlorës, të paktën referuar edhe shifrave që vijnë nga zyra vendore arsimore në Vlorë, janë regjistruar në klasat e para 1007 nxënës nga 1065 që ka qenë një vit më parë. Ndërsa për sa i përket klasave të 10-ta, shifrat janë në 1057 nxënës nga 1160 që ishin një vit të parë. Shifrat janë, Fabiola, për shkollat publike dhe jo publike, cilat janë në varësi të zyrës vendore arsimore Vlorë-Himar. Pra jemi pothuajse në të njëjtat shifrat e një vitit më parë, apo një ulje lehtë e tyre, krahasuar pra me vitin e kaluar. Ndërkohë, për sa i përket asaj që si do të zhvillohet mësimi, janë vetëm tre shkolla në cilat mësimi do të zhvillohet me turne në shkollat e Vlorës, janë tre shkollat cilat janë në qytetin e Vlorës, ndërsa në shkollat e tjera mësimi do të vijojë normalisht pra vetëm gjatë paradites. Në informacionin dhe komunikimin që kemi pasur edhe me drejtoreshën e zyrës vendore arsimore në Vlorë, më është konfirmuar që nuk do të thjesht shkollat e cilat do të mbyllen këtë vit, pra nuk kemi mbyllje të shkollave për të paktën për sa i përket Vlorës, me përjashtim të atyre që thash pra pak më parë, që janë tre shkolla të cilat do të zhvillohet mësimi me turne. Mirë, Elton, ti e ke marrë një intervistë dhe drejtoreshën e zyrës arsimore të Vlorës, e ndjekim dhe rikthehemi sërish në lidhje. Aktualisht mund t'ju jap vetëm një dhënë operative, pasi jemi ende në proces të regjistrimit të nxënësve, janë duke u realizuar procedurat deri në datën 10 shtator, prindrit kanë mundësi që të regjistrojnë nxënësit nëpërmjet IL-Beniave apo të realizojnë procedurat e transferimit. Aktualisht janë rreth 1700 nxënës të regjistruar në sistemin publik dhe privat për herë të parë në bankat e para të shkollës dhe krahasuar me një vit më parë që ka qenë rreth 1065 nxënës, pra është një diferencë shumë e vogël, ku vlen theksohet duke qenë ende në procedurë regjistrimi, këto shifra ndoshta mund të jenë të barabarta ose më të larta. Aktualisht janë 1057 nxënës të regjistruar në klasë të 10 dhe diferenca përsërisht rreth 90 nxënës krahasuar me një vit më parshëm. Shkollat që realizojnë mësimin me detyrën e SVA Vlorë-Himar janë vetëm 3, është shkolla Rilindja, është shkolla Lefsallata dhe është shkolla Jani Minga. Nuk kemi shkolla të cilat rrezikojnë mbylljen e tyre për shkak të vëmit të rënjes në numrit të nxënësve apo për shkak infrastrukturore, ashtu sikurse kemi dhe shkolla të cilat kemi propozuar në organet kompetente për të realizuar bashkimin e tyre. Vlen theksohet se shkollat të cilat kemi propozuar bashkimin e tyre janë në afërsi gjeografike me njëra tjetrën dhe kjo mundëson që nxënësit e klasave të 9-ta dhe arsimit 9-vjeçar të realizojnë mësimin në godinën e tyre dhe nxënësit e arsimit mesëm të realizojnë mësimin në godinën e tyre, sikurse mund të jetë shkolla Fasli Danaj në Llakatund, shkolla 9-vjeçare dhe shkolla e mesme ndodhen afër njëra tjetrës për mos të thjesht në ndarje gjeografike në obor. Elton, në këtë intervistë drejtoresha sqaroi që nuk ka shkolla të cilat në qarkun e Vlorës rrezikojnë të mbyllen apo jo, po a ka shkolla që mund të bashkohen? Shkolla që do të mbyllen nuk ka, të paktën kjo e konfirmuar edhe nga drejtoresha e zyrës vendore Vlorë-Himar. Shkolla të cilat do të bashkohen janë ato që përmendi edhe drejtoresha, pra i bie për që të bashkohen klasa me njëra tjetrën, referuar kryesisht në numrit të nxënësve, siç është shkolla Llakatundi që përmendi pak më parë edhe zonja Toshkallari, ndërkohë që ajo që vlen ose mund të themi lajm i mirë është fakti që nuk do të ketë shkolla që mbyllet, Fabiola. Megjithatë, jemi ende në proces regjistrimi të paktën dhe do të vijohet me këtë proces regjistrimi apo me transferimin që do të bëjnë prindrit për fëmijët e tyre të paktën deri në nisjet e vitit shkollor. Elton, Nika, të falenderoj për këtë raportim të drejtë për drejtë nga Vlora.